Për shëndetje e miqë, mos arroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë. Shikim të kënëshëm. E verda dhe e zeza janë gjyra që shumica për nesh kanë në mëndi ku të rëgjën fjallën bletë. Si dhe qoftë, rezultat se bletët përqen të veshën e në gjyrët të tjera. Amelia Cingulata, ose bletët me shirta blu, kanë vija blu në trupat e tjera. Dhe ata duken ashtë që egzotike, sa që duket se në natyrë ndezim mënyrën e ngjyrave një të përmbysura për një moment. A gila vjen nga Australia dhe mund të shiet në të gjitha zonat e vendit, përveç e Tasmanis. Këto bukurit të zezat dhe blu janë shumë të rëndësishme për industri në shimore australiane, pas e të ndimojnë në pjallimin e të pakten 30% të të korave në vend. Këto insektet të pazakonta mund të shiet në gjitha shumë në Papua Gwenejere, Indonezi, Malajzi dhe disa rajonet të tjera. Të dy bletet, meshku dhe femra, kanë vjetër hese në një njërë blu o shente dhe ekziston një mënyrë thjesht për të dalluar një blet mashkull nga një femër. Meshut kanë 5 breza blu në bark, ndërsa femrat 4. Bletët e amegilia nuk janë as sa bletët e tjera, por ato përsëri mund të peskojnë. Ndryshe nga bletët e mjaltit, që preferojnë të jetojnë në grupe të mëdha, bletët me shkrita blu pëlqejnë vetëm. Bletët kryesisht mbledhen nektar nga lulet blu. Ata ngjiten mbi një lule dhe fillojnë të dridhen për të lëshuar polenin. Shuritat blu në kanë më njështë me të vërtet. Dhe këtu janë edhe 10 fotografi të këtyre bledeve të më mështëmise që do të shironin të të tërgojmë.